Dashi, keni mundësi të bëni përparim të dukshëm në karierën tuaj, por vetëm nëse jeni të gatshëm të merrni iniciativën dhe të rrezikoni. Mund të përballeni me disa pengesa, por mos u dekurajoni. Bingarkesa mund të çojë në lëndime dhe lodhje. Pushoni nervat tuaja kurdo që mundeni. Nëse jeni në një lidhje mbase, do të ndiheni nën presion nga përgjegjësitë që keni marrë përsipër, të cilat mund të shkaktojnë tension në marrëdhënien tuaj. Mund të takoni dikë nëpërmjet punës ose një aktiviteti shoqëror. Dejmi, në punë ju presin sfida, por mos u shqetësoni, jeni të aftë i përballoni ato, keni besim tek vetja dhe aftësitë tuaja. Ndryshimet në mjedisin e biznesit janë gjithashtu të mundshme, ndaj jeni të hapur ndaj mundësive të reja. Forconi imunitetin me ushqimin e duhur, e vetmja pengesë do të jetë prirja për hidhërim dhe nervozizëm, madje atje ku vërtet nuk duhet. Do t'jeni tërheqës dhe të popularizuar mes njerëzve, gjë që do t'ju ndihmojë të tërhiqni vëmendjen e dikujt që ju pëlqen. Binjakët. Mundësit për avancim dhe perfekcionim janë të mundshme veçanërisht nëse keni qenë në të njëjtën kompani për një kohë të gjatë. Nëse jeni në kërkim të një pune, ky muaj është i favorshëm për të gjetur mundësi të reja biznesi. Nuk ka ndryshime të mëdha në gjendjen shëndetësore. Ky është muaji që sjell ndryshime pozitive në dashuri për ju. Nëse jeni në një lidhje me partnerin, do të jetë e qëndrueshme dhe plot dashuri, por nëse nuk jeni në një lidhje, ka mundësi të takoni dikë interesant. Gaforia. Në punë do t'jeni shumë produktiv dhe të motivuar. Kjo është koha e duhur për të fokusuar në qëllimet tuaja dhe për të arritur disa rezultate të rëndësishme. Tregoni të kujdesshëm me transaksionet financiare dhe mos ndërmerrni shumë rreziqe. Nëse keni mundësi, kurseni disa para. Lëvizni, trupi tuaj mungon në aktiviteti fizik. Venera në Gafore e bën këtë periudhë shumë emocionuese për ju. Jini të durueshëm dhe përpiquni të zgjidhni problemet duke biseduar. Nëse nuk jeni në një lidhje, dhe është e mundur një dashuri e re, por kujdes, sepse ka mundësi që dikush të mos jetë plotësisht i sinqert me ju. Luani. Luanët do të ndihen plot energji dhe vetbesim, gjë që do t'ju ndihmojë në aktivitetin e tyre të biznesit. Nëse fokusohen në qëllimet e tyre dhe nuk dorëzohen lehtë, mund të arrijnë rezultate të rëndësishme. Rekomandohet që ata të mos i egzagjerojnë ambicet e tyre dhe të mos hyjnë në aktivitete e biznesit të rrezikshme pa përgatitjen dhe vlerësimin e duhur të rrezikut. Gëzoni shëndet të mirë. Luanët duhet u përkushtohen zhvillimit të ndjeshmërisë dhe të kuptuarit të nevojave dhe dëshirave të partnerit të tyre. Virgjëresha. Pjestarët e kësaj shenje do ndjen shumë të motivuar dhe produktiv në punën e tyre. Ushtrimet e frymarrjes, yoga dhe të qenit në natyrë mund të jenë të dobishme kur bëhet fjalë për eliminimin e stresit. Sfera e ndjenjave do të ndikohet nga Mërkuri, i cili është në lëvizje retrograde, gjë që mund të çojë në keqkuptime dhe probleme komunikimi me personin e duhur. Rekomandohet që të jenë të hapur dhe të sinqert në qëllimet dhe dëshirat e tyre për të shmangur konfliktet dhe gënjimet. Peshorja. Keni mundësi të merrni njohuri dhe aftësi të reja. Mos hezitoni, kur bëhet fjalë për financat, ju pret një muaj kënaqshëm. Mund të relaksoheni dhe të shijoni jetën e përditshme. Ju pret një gjendje e qëndrueshme shëndetësore. Kujdes me ushqimin, por rrezikoni të shtoni peshë trupore. Tranziti i Venerës aktualisht te ju po krijon shqetësim. Shumica e pjesëtarëve të Peshorës po i rishqyrtojnë marrëdhëniet edhe një herë dhe dëshirojnë t'u japin fund marrëdhënieve të cilat nuk janë perfekte. Akrepi. Pjesëtarët e kësaj shenje që do ta drejtojnë vëmendjen e tyre në aktivitete të reja biznesi nuk i presin ndryshime të mëdha. Ju jeni të kënaqur me pozicionin tuaj aktual të biznesit. Shumë prej jush pranojnë punë shtesë që do të sjellë atyre një shumë më të madhe të ardhurash në fund të muajit. Nuk ka ndryshime të mëdha në aspektin shëndetësor. Mos e lodhni veten shumë. Keni lëkurë të ndjeshme, mundësi për alergji. Periudha stresuese është pas jush. Tani është koha e duhur për të rimbushur energjinë tuaj dhe për të pastruar qartësit në marrëdhënien tuaj me personin e dashur. Shigjetari,
do të përballeni me sfida në punë, por me qasjen e duhur dhe zgjidhjen e problemeve, suksesi është i garantuar. Pos nervozizmit jo edhe aq të madh, i cili do të zgjas jo pak, duhet të tregoni kujdes me zemrën. Pritem përmirësime në raportin në çift. Nëse nuk jeni në një lidhje, mund të prisni njohje dhe aventura të reja. Shijojeni këtë periudhë që është krijuar për të kënaqur. Britzjapi. Kur bëhet fjalë për obligimet e biznesit, armatosuni me durim. Shumë prej jush kanë mundësinë të trajnojnë në një punonjës të ri ose të mbajnë leksione dhe prezantime para gjithë ekipit. Përmirësoni shkatësit tuaja, tregoni si një person përgjegjës që do me pasion punën e vet. Brenda pak ditësh, pritet ju rikthehet energjia e mëparshme. Keni arritur të kapërceni disa momente të dhimbshme në dashuri, duke u fokusuar në aktivitetet e biznesit. Ju nuk bëni mirë të fshihni ndjenjat tuaja në këtë mënyrë. Rrezikoni shëndetin fizik. Ujori. Lëvizni. Mos lejoni që problemet aktuale të biznesit t'ju lëkundin. Ndani sa më shumë jetën private me atë të biznesit. Ka mundësi që këtë muaj të keni vështirësi në punën tuaj. Është e rëndësishme të qëndroni të fokusuar dhe të mos lejoni që stresi t'ju pushtojë. Kujdesuni për shëndetin tuaj, veçanërisht për sëmundjet kronike dhe vështirësit që mund t'ju shfaqen. Do të jetë një periudhë e mirë për marrëdhënien tuaj të dashurisë. Nëse nuk jeni në një lidhje, kjo është një kohë e mirë për të dalë dhe për të takuar një person të ri. Peshqit. Nëse nuk keni përfituar nga mundësia që ju është paraqitur deri tani, përfitoni, po gëzoni shëndet të mirë. Sasi e konsiderueshme me energjisë konstruktive, do të mbaj trupin tuaj në gjendje të lakmueshme. Situata juaj e dashurisë do të jetë ekuilibruar. Mos nxitoni për të marrë vendime dhe lërini gjërat të zhvillohen natyrshëm.